Duket që sot po na afrohet buxheti më i madh historik, ndaj dhe jemi të shumtë në sallë si ministra, si kryeministra, po inshallah do ketë orajnë e prerjes thonjve dhe si duket ai ka ikur, se o masi odi balt me ne, më shumë pash kolegët që u morë me opozitën, po a i dini se sot me këtë buxhetin tu është dita më e zezë e fukarallikut. Fukarallikut vë ka dalë si ata me gërnetë dhe me def, që dalin derën derë dhe përkojnë e lekë. Tha kolegja tjetër e nderuar që shikota se buxheti nuk është thjesht shifër. Jo, to bestaf kullat jetë me shifra buxheti. Buxheti që ka vetëm politik. Dakor, atë ne po bëjmë politik. E di si është ky buxheti ju dhe si do t'i lësh shqiptarët të vit? Lakuriq me duar në xhep. Është një shprehje. Kjo do ndodhi me gjithë shqiptarët. Sepse ju të fillojmë me rrogat, gënjeni. Mund thoni që keni rrit 5000 lekë rrog, ndërkohë që keni rrit vetëm bukën me 500 lekë. Pa asysh asiloj produkti tjetër, si gërnit rogat ju, e di sa në rogat në lushnje, rojet ata që bënë shërbimet, të gjitha rogat minimales nuk i kalojnë 205.000 lek të vjetra, theksoj se, nuk e ngasin mirat tje, po të them 25.000 lek, 205.000 lek, sfidojt si gjithë se cilin nga ju, të majnë 250.000 lekshe, ta majnë gjep, vetëm të hanë dhe të martën, se gjithë muaj nuk besoj. Po të vash këtu që duhet mbash dhe fëmijët, po i Allah ja rabit kështë në fëmi shkot lartë, ta sjellësh me qira në Tiran, sepse studentët të pingët e sherës kanë ndimes nga kjo qeveri, se vetëm do 700.000 lek, 800.000 lek, vetëm konvikti. Menca po jo, s'ka asiloj mence publike. Ndërkoj që ju, krasoj, do të hynin në Europë me çmimin më shtreta se Europë dhe më rrogat më mizerabël. A e dini ju sa se këto rrogat dhe shtetit, sidomos mësusët, i keni degdisur, ku di unë, që të them, janë ata që s'mund të mundësojnë do të rrinë as të marrin pensionin, se me 80% rrogës nuk do të plotësoni do të kalimin nga muaj. Ju thoni, biznesi, po bëjmë namin, vini, bëni fotografi, ndani, alarm, ku po shkon, baje, gjithë bota man vesht nga ne këto rritet galopante. Që biznesi bëni, kosët e biznesi janë tre fishur me këto energjin elektrike, si ju kini halën e luftës, të jazgjatemi, po mos të jazgjatemi Putinit. O, Zotë Jarabi, biznesi është në ditën e ti më të zezë, orë, biznesi nuk po gjenë punëtorë, punëtor nuk po gjem. Pse? Sepse rrogat janë mizerabël, sigurimet shoqërore a keni çurë 107.000 lek mujore. Në të shumtën e raste njerëzve nuk i paguhen sigurimet shoqërore, se kanë frikë, ja quajnë 9150 që thotë, më tepër nga rrogat, në vetë 350. Të ha bukë. Të gjithë bizneset i paguajnë sigurimet shoqërore, sikur i hapin rrogën minimale, se nuk ja dalin. Erdhët prapë profesionet e lira, prapë po i ngulni në i taksë tjerë. Duhën ata të të shkëtë, bëgjërë 20%. Arrisni avokatve, do i kaloj njerëzve. Arrisni përmbaruzve, do i kaloj njerëzve. Se ata në Terezi do të kemë, por njerëzit janë ata që do t'i rritën kostot. Kostot po i rrisni. Por shdo profesion të lirë. Jo, i thoni shko, biznesi vogël, thujtë, mba gjithë Shqipëri nga biznesi vogël. Që është kështë Shqipëri që mba nga biznesi vogël? Shqit njeri kafe dhe merorisë. Pse ku kema rrinë, të kleringu, të shkëmbimi? Cili është e biznesi vogël, që përvecë të hangrit buk, vëmë 2 lekë sot me njanë? Asë një. Sepse ne ati biznesit vogël, ati që ka një dyqanë, i shtrojmë të mislujmë shyria, heqim parkingu, që mos parkojnë, që të vend gjithë atje, të i për të mëlejnë, të i falementojnë të veçlit, jo, ta mos të hanë as bukë, mundë si sa të mbajnë frymën pak. Kjo për ndodhë për ditë shmërije, kjo duhet të flasim tëne. Thoni për moshën e tretë, për ndimojmë, 1 miliard, thonë pleqë në për kafe, urra, gjithë votat e qeveria. Kur vëmë për të bajnë lekët, ato 2.000 lekë, 3 byrekë.
Por e për thët një miliarde. Një miliarde ka rritë. Po sa ta zbërthej që një miliarde që është 2.000 lekë të vjetra, shtesë për atë pensionistin, ka ikur vota. Arsimi. Ku është arsimi? Ku janë të investimet në për qytet për të këthyrë po të arsimi? Sa deg janë mbyllur të arsimit lartë këtë vit? Duke filluar nga Elbasani, nga Tirana. Sepse zgjedhin studente, para njërë që diplomën ma jonë, ne harrojmë të akreditojmë njërë këto universitetet tona, harrojmë të hapim doktoraturat, harrojmë të hapim specializimet e mjekësia, sepse harrojmë nëse dumë nej lekë, dumë t'i majmë shu që t'ja bëjmë derin gjithmonë mundësisht para zgjedhjeve. Ja kjo është sistemi, ikin, pse ikin? E para sepse Italia, vendet fshin, gjithat e Europës, investonë. Te studenti, a i që merësh me rezultatet mira, merë bursë dhe konvikt falas, ushqimin e ka në i vlerët pa përfilçme, me 2 euro vakti, që ju në Shqipëri me 2 euro aso flashe nuk ha dot. Se ne jemi për te Europës, ne flasim, ne japim komente dhe ne kemi mendjen të portit Durrësit, po si 2 miliard, e qojmë njerë firma me madhe do në dërtoj portin e Durrësit, pas ta shkojnë Kajmanë, pastaj nga Kajmani shkon Arabia Saudite, vjen Shqipëri paritetet me shtetë shqiptarë. Dini gjë ju ande nga Durrësi deputet? Se mos kapët në të vjetë në gjë? Për të folur të këtjerat, kalur të bujësia, që ne në dekaj shumë. Plerat kimik vetëm vitit, dy vitet e fundit, pra që ku kemi filluar këtë mandat, janë rritur 700%, pra nga 37.000 lekë ka shkuaj 100.000 lekë. E gjithë malli vjenë rifugjën Shqipëri, afusim gjumit në, hapur elementet kimik, a unë të hapë jam i bindu që, po të hapim një thes, jo vetëm që nuk i ka ato element kimik që thot në tabel që ka në fletru fet thesi, po i ka dhe ato kilet, ishala kuintali është 95 kile, kështu ka vajtë me që këtë qeveri. Pra kujtali është 95 kile. Ndosha në kohën tonë pas ka qenë opinion matematika. Kështu ndodhë? Rifugjo. Si që ndodhë me qumshin? Atje subvencionohet e ne jo. Normalisht që gjithë firmat e lushnjës, gjithë trektarët, që do bëjnë? Do të marrë nga Serbia. Ndodhë me birën. Bira shqiptare del me 79 lekë, vjen nga rajoni këtu në gjithu, nga Kosova dhe Maqedonia me 59. Si ka mundësi, aksiza këtu me lartë, dhe ata nuk pas ka asilojnë në dalimi këtu. Ne pospatëm 10 lopë, qa fleti, qa lekës e la, 9 ka mundë, për jo, prit vitin tjetët, pjellin njërë, dalit bëhe me 10. Tani po kalojnë lopët njëj me tjetën atë shkretët, po qërkullojnë lopët, po dalit fotografi. Japin e kokër leku atje që ti bëhe me 10, se do qiviria e do me 10 lopë, e do me 100 kokdele, jo për kokë. Na doli me 380 lekë qumshi këtu. As bidoni ujtë nuk është ma e tilë, dhe ju thoni të rrinë njerëzit tu. Do rrisim ne në bujësi populli, do rrinë, do rrisim numërin. Që numërin do rrisë njo? A ka njëku njerëzit? 3.800 lekë për vaj u lirit, as 4.000 lekë vaj kikirikut. E kuptoni ku për qoni ju këtë puna për jo? Po unë do të bëjt gjendë e shkerti, që të bëjt? Po më bletë sa ullim, po i shtypë se po rrinë lushin. Po ju po shtypë një qik, apo i që? Apo ju shtypë një lek? Kjo është ndryshimi, se ne po të dumë shtypë një qik ullin, jemi këthyrë të kamë të kohë, se s'kemi fuqit atë qojma di se nuk të delë asë kosto. Po në leti dhe valaj e ullësi, valaj e ti, shukyrë që nuk i kishe dhenë asë të tyret, magistraturës në i lekti, që mos bëhet ajo harta teritoriale, se kur diku dhe në dalje ato seancat gjysore, po jo, se u ngankua kryetarja me sa kujtojnë komisione ligjeve. Shalla, nuk keni ndërmën këto 4 vitet jemi në i lek. Për lushnjen, për fundimi, si kësen, keni bërë vetëm një ujësjelës, po, për spitalin, keni thënë 2025-ën, 400 milion lek të vjetër, 20 milion për një aparatur, ndërko analizat, ndërko të smurët,
në djell. Faleminderit.